Është momenti që qytetarët me reague, po vinë çdo herë tu na hup durimin dhe qëllimi protestës kuptohet, siç e dini edhe ju që shumë kohë po bon, disa muaj, do me thonë, vinë shkojnë, vinë shkojnë, deputet që kemi zgjedh, atëherë normal që jo vetëm unë si qytetar ose organizata jonë, por e kum vrejt që është momenti që qytetarët me reagu edhe mu i bashkangjit kësaj ideje, sepse na nuk jemi partijak, por na jemi për, do me thonë faktikisht, kundër gjithë deputetëve që qitë ditë ose qitë kohë na kanë pru edhe po vinë çdo herë tu na hup durimin, sepse ne i kemi zgjedh në normal mënyrë sa ma të shpejt me i formu institucionet edhe me ecë, do me thonë, shtetin ato mënyrat e veta, kështu që faktikisht edhe ju bëj thirrje unë tash gjithë qytetarëve, gazetarëve, që të vetëdijesohemi, që edhe ju me dhonë atë kontributin, do me thonë, favor që saj frymes që u bo kjo punë që peshin edhe vetë.